Në fakt, në Amerikë ka patur një histori që katër prezidentë në detyrë janë sulmuar, ju kanë bërë atentate dhe një pjesë e mirë e politikanëve në luftën që kanë bërë, sigurisht kanë patur jo vetëm kundërshti, jo vetëm sulme, po edhe dhunë të hapur edhe raste atentatesh. Kemi në detyrë atentatin e një psikopati ndaj prezidentit Reagan. Ishte një figurë tepër popullore dhe një prezident i vërtet i lavdishëm gjatë përfundimit të luftës së ftohtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi parë atentatin ndaj presidentit Kennedy. Do më thënë, Amerikanët kanë një gjë. Amerikanët mendojnë që janë ata të cilët duhet vendosin për fatet e udhëheqësve të tyre. Edhe kjo është diçka tepër e mirë, sepse edhe kushtetuta e tyre thotë "We the people". Do më thënë, nuk lejojnë që klika të caktuara të marrin pushtetin edhe të manipulojnë institucionet, siç është rasti i Shqipërisë, kur shteti është i kapur, kur politika bashkëpunon me krimin, dhe krimi dhe politika janë në funksion të zgjedhjeve edhe për fitimin e tyre. Prandaj, ka dhe njerëz të tillë, të cilët nga një propagandë të skajshme, kur politika e të dy partive kryesore tashmë nuk arritur të gjejë një konsensus, të bashkohet në qendër për parë interesat amerikane kryesisht, por ka vazhduar për arsye pragmatiste të pushtetit të punojë dhe të përkrajë sigurisht ekstremet e saj. Dhe ekstremen do të gjejnë edhe kategoritë të caktuar njerëzish, psikopatës, të cilët mendojnë që mund t'i shërbejnë historisë duke bërë veprime të caktuara të tyre. Prandaj është një politikë e cila është një mësim i madh për të gjithë demokracitë e botës, sidomos të atyre demokracive që sot kanë shkarë në autokraci, të cilët përpiqen të imponojnë zgjedhjen demokratike të leadershipit dhe alternativave qeverisë, të cilët bëjnë të gjitha makinacionet, siç ka qenë edhe rasti i Shqipërisë kur lideri i opozitës mbahet pa asnjë akuzë në burg, ose Partia Demokratike është privuar nga e drejta e saj në zgjedhje pa vulën dhe simbolet e tjera. Të gjitha këto tregojnë që mund të sjellin gjatë përdorimit dhe retorikës së tyre në politizimin ekstrem të forcave politike dhe në shkaktimin e konflikteve sociale me përmasa jo vetëm sociale, po edhe politike dhe për stabilitetin e shtetit të drejtës, kudo që ndodhi. E fundit pyetje, tentativa e vrasjes ndaj zotit Trump sigurisht ngre shqetësimin e armbajtjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu demokratët e kanë kërkuar që të ketë një kontroll më të ashpër ndaj këtij fenomeni. Mendoni se do të ketë një qëndrim akoma më të fortë zotit Trump nëse nesër do të jetë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij fenomeni? Ndaj këtij fenomeni, prezidenti Trump ka qenë i shumë i qartë që në mandatin e tij të parë, ai ka përkrahur për arsye se edhe Asociacioni në Mbrojtje të Drejtës Amerikanëve të përdorin armët është një nga lobimet më të fuqishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pozicioni i zotit Trump është në përkraje të vetëmbrojtjes së qytetarëve amerikanë, dhe si e tillë nuk mendoj që një rast i veçantë, sidomos kur kryer kundër individit Trump, mund të ndryshoj politikat e tij. Domethënë do të kemi të njëjtat gjëra, po sigurisht mund të vendosen kufizime të kërkuara fillimisht nga demokratët, të cilët kanë qenë flamurtar të kësaj betaje, por edhe nga republikanët, të cilët do të shikojnë që në shumë raste ka tejkalime të drejtës individuale me pasoja ekstreme, siç ishte rasti i fundit. E qartë, zotin e shokën e si të bisedoja me ju, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ju faleminderit ju.